nuk janë sinqerta, si rregull, kudo në botë. Por dua ta theksoj fare qartë se sot për gjithë shqiptarët prioritet është zgjidhja e krizës. Kriza ekonomike mund zgjidhet vetëm duke zgjidhur krizën politike. Ndalja e migracionit masiv, dhënia fund e shkatërimit të vendeve të punës mund bëhet vetëm duke dhënë fund krizës politike. Dhënia fund krizës politike, zgjidhja krizës politike është prioriteti absolut i Shqipërisë, është prioriteti absolut i Partisë Demokratike dhe i Opozitës Bashkuar. Të gjithë dimë se këtë krizë politike nuk e ka shkaktuar kodi zgjedhor. Nuk e ka shkaktuar Kushtetuta dhe ligjet e Shqipërisë. Kushtetuta dhe ligjet e Shqipërisë nuk janë përgjegjëse as për Valdrin Pietrin, as për Mark Babanin, as për Jorgo Kajmakun, as për vjedhjen evidente të votave edhe në procesin monist dhe antikushtetus të 30 qershorit. Raporti OSB Odirit është i qartë. Jo vetëm në vitin 2019, por edhe në vitin 2015 dhe në vitin 2017, ky raport hapet me fjalin se korniza ligjore është në tërsi e plot, por mungon vullneti politik. Ndaj zgjidhja krizës politike si prioriteti absolut për Shqipërinë dhe për lajmin pozitiv që duam dhe kërkojmë të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, zgjidhja krizës politike duhet vi vetëm përmes vullnetit politik. Nuk mund të fshihemi as pas letrave dhe fletrufeve publike dhe as pas kërkesave të pasinqerta. Nuk mund të fshihemi as pas provokimeve të rënda si që është ai i ftesës nga një individ, Damian Gjiknuri, që është i dyshuari kryesor në dyshuarit kryesor të dosjes 184. Në qoftë se ideja e reformës zgjedhore përfshin Damian Gjiknurin, atëherë le të ftojnë edhe Ymer Lalen, le të ftojnë edhe Safet dhe Enver Bajrin, le të ftojnë Emiliano Shullazin, le të ftojnë Avdylajt, sepse kjo është një, pastaj është një tallje, një provokim me gjithë shqiptarët. Reforma zgjedhore është shumë e rëndësishme. Opozita ka përgatitur tash 2 vjet një platformë për reformën zgjedhore, e cila është shumë më shumë se sa ndryshime në kod zgjedhor apo ndryshime në kod penal, duhet përfshinë një transformim të thellë politik që të ketë dy qëllime kryesore. Spari, ta çojë vendimarrjen te qytetarët shqiptar, dhe këtu kam parasysh hapa të tillë si forcimi i demokracisë përfaqësuese, dhe e dyta, të krijoj mekanizmat me anë të cilave kur më mos përsëritet një krizë e tillë, ku një njeri vetëm apo një grupsh kriminalësh dhe oligarkësh të kapin gjithë pushtetet, të kapin gjithë institucionet dhe ta shndrojnë Shqipërinë në një çiflik personal. Në këtë kuadër, opozita, siç e kam përditur prej javësh tashmë, po përgatit platformën e saj, cilën do ta bëj publike, do ta ndaj dhe bashkëbisedoj me gjithë grupet e interesit dhe me qytetarët shqiptar. Pra po, ne jemi të vendosur dhe reforma zgjedhore ka rëndësinë e saj. Por zgjidhja e krizës politike kërkon vullnet politik. Letrat e hapura, provokimet tila, si përfshirja dyshuarve të dosjes 184 në proceses i reformës zgjedhore, tregojnë mungesën e këtij vullneti politik. Ndaj hapi parë për zgjidhjen e krizës duhet të jetë pranimi i situatës së rënë në vend, i palishmërisë ku e ka futur vendin bashkëpunimi i kësaj qeverie dhe i këtij kryeministri me krimin organizuar, dhe vetëm kjo mund të shtojë bazën drejt një rrugdalje nga kriza, që prioritet kryesor dhe të parin duhet ketë ndarjen e krimit nga politika. Dhe një reformë zgjedhore të plot, bashkë me një reformë të thellë politike, që do t'ja kthejë pushtetin qytetarëve dhe do t'a bëjë politikanin përgjegjës para qytetarëve dhe shërbëtor të interesit publik dhe jo përfitues të mirave materiale dhe jo materiale, dhe qytetarin shërbëtor të një klase të korruptuar politike. Zoti Pasha, çfarë përgjigje do jepni OSB-s për të ulur në një tryezë? Ne i kemi dhënë një përgjigje përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar dhe për fat keq një përgjigje negative ka ardhur nga Edi Rama me alibin se do të përgjigjej pas 30 qershorit. Kështu që nuk kemi ne pengesa për një proces transparent, parimor dhe gjithë përfshirës për zgjidhjen e vërtet krizës, po qartësisht është Edi Rama i cili nuk mund të fshihet as pas letrave publike dhe as pas
letrave që çon me Damian Gjiknurin, pavarësisht se kush do tjetër që firmos ato letra, duhet të analizoj thellë se cilat janë përgjegjësitë. Sa i përket OSB-s në Tiranë, pres akoma që OSB-ja në Tiranë të shprehet për raportin OSB Odirit, pres akoma të shprehet për tre kryebashkiakët me rekorde kriminale, pres shprehet për shkelje të rënda të kushtetutës së ligjit. Mendoj që këto janë të rëndësishme që shqiptarët i dëgjojnë. Nuk kemi dëgjuar asgjë nga OSB-ja as për këto as për tjera çështje që kanë bënë drejt për drejt me mandatin OSB-s, por në fund fundit kjo është diçka që është përtej mandatit e gjykimit tim si kryetari i opozitës. Zoti Basha, keni një koment në lidhje me lajmin e publikuar sot të vendosur në 9 kushteve nga Gjermania për procesin e integrimit? Nuk kam asnjë lajm dhe nuk dua të spekuloj për asgjë. Vendimarrësit europian duan që Shqipëria të përparojë në rrugën e integrimit europian. Unë si kryetar i Partisë Demokratike dhe si kryetari i opozitës javën e kaluar në Bruksel kam kërkuar hapjen e negociatave pikërisht për të ndihmuar edhe daljen e Shqipërisë nga kriza, për dalë pra nga ky terren i helmatisur politik në një terren europian ku të prevalojnë normat, standardet europiane dhe mënyra europiane e qasjes ndaj problemeve dhe zgjidhjes problemeve, pa dyshim që këtu ka një realizëm nga ata që e njohin situatën në Shqipëri, nga ata që nuk fusin kokën në rër, që në Shqipëri ka një krizë të thellë politike, zgjidhja e cilës, tekalimi i cilës është me një rëndësi të madhe edhe për procesin e integrimit evropian të vendit. Ju faleminderit. Faleminderit.